Po me vllazërit, me vllazërit Geci, çfarë çfarë raporte ki? Konkretisht me Pasin Lili kemi pas në emision. I kam shumë raportet e mira, janë shumë djem të mirë, janë djem të fort, janë të besueshëm. Kurrë s'tradhtojnë? Vërtet. Jo, s'ki ma të fund Drenicë. Ju, a? E kush ja kojë notin e të flet, sa të don, pas ka, ndash të bojnë mirë. Ata nuk din me nervozu njerin kurrë. Tani thojnë gjina, qysh po na ndodhin rastet, po po ndodh se pe nguc. Kurrë s'të nguc, 100 vjet me nejt me to. Por edhe me nguc të bon. Vërtet. Kontributi tyre në luftën e UÇK-së? Kontributi tyre ka qenë luftën, mu ma merr menja, të kërkosh ndihmën që kanë dhonë vllazërit Geci te Jashari s'e ka dhonë kërkush para tyne. Te familja Jashari? Po. Edhe është, Ademi ka qenë është një pi Gecve, po. një pi Kush konkretisht për tyne? Gania? Gania, tonë gjithë, unë jam moshatari Halilit, këta tjerë tonë e matri, dhe që janë familje që e meritojnë, na nuk bë me këqyrë partit, unë ja dha votën ku na du, s'më nal kërkush. Nashta, një njeri e du, në PDK e dho, nëse një në PDK e du, një, shembull për bëm. E vota jep të ku dush, po drejtën do të më dhonë. Pse, ka njerëz të fortë, LDK, në PDK, në kënë, të na unë, ka njerëz mirë. Po, absolutisht. Edhe, na nuk mujmë tash me i, që ata njerëz që kanë kontribu për luftë, na nuk mujmë me i shkel, nuk ban, so gjynah. Ka merita të jashtëzakonshme, sigurisht. Po, Gania ka merita shumë. Po. Unë, ma merr menja që këta gjithë janë konë të gatshëm, edhe sot janë gatshëm, janë familje e fort, familje e mirë, familje e ndershme. Dhe me thonë e kanë, nëse s'gaboj janë një pedoj me Jashar. Këta janë një pedoj, po. Po, Osman Gecën e kanë kushëri. Kushëri e kanë, dhe kryesor Adem Jashari është nip i Gecve. Nip i Llogit e mollë, po, bravo. Gani Gecin e kam përmend shumë herë edhe nëpër emisione tjera, të onë që ka dhonë kontribut të jashtëzakonshëm edhe ka atë rastin që dhe me thonë ka sulmu forcat serbe në vitin 92 nëse s'gaboj. Po është një bashkëluftor i orëve të para dhe të Hashim Thaçit, ai e thotë edhe vetë. Shiqo, unë kam kry shumë aksione, po në aksionet nuk e kam në me i përmen, arsyeja pse. Tash po thojnë Hagë, pse na morën? Po ju vetë po kallzoni për burë që keni punë, e ku më të më të morë. E tash një, një ndosën dhe procese që si në kry halo. Do varsan është pak në truën, më dalin bashkë për me i që ashtu. Zban, zban bashkë me dole. Bashkë me dole, herë. Po. E, a, a po knojmë sonte në ajsan ajo? Bolloj, çka t'ju pëlqej juve? Po, unë sonte e kom ftu edhe një veteran të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, është edhe Shahir. Faleminderit. Ka qenë edhe më herët në emision. Faleminderit. Ka ardhur sonte enkas për ty e Rajm Muksmolia e ftojmë. Me neve sonte. Shumë mirë, faleminderit që ka ardhur, mirë se ka ardhur. E ftojmë me të video. Hajde ka ardhur. Po tash do të mis, tash kam ta thyë edhe i gut. S'ka problem. Faleminderit shumë. Mirë se erdhe, a je mirë se si. Po faleminderit shumë që je dhe mirëmbrëma mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Ro, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit edhe për juve. Është hera dytë që vjen te na, unë faleminderit shumë, do të vite po, faleminderit shumë. Sonte ke ardhur për komandant Liu. Po special të morë, ju respektu, ju nderu. Unë zakonisht kënoj kongë dasmash, kënoj kongë pop folk, po asnjëherë nuk i la kongë patriotike, kam me kënu për dëshmor, për heroj, Lumtë. Kam me knu për patriot, gjithmonë kam me knu. Hajde, s'kena për ju, nashta sonte të ndihmon, nashta sonte të ndihmon edhe komandanti. Nashta më ndihmon, e di që... A, nashta me gjujt, bile. Jo për me gjujt, mos ki gole. E di që nuk muj me konë nashta profesional, po vaj. Për këqyrë që ka, plafonën nalë. Kreshat e Kosovës, kanë marrë ngjyrë të kuqe. Hajde, hajde. Kruqit e Dardanit janë nis me marrë nuse. Po prin përpara, Shqipja Kastrioti. O, lul po zhuret e qeli. Nëpër flakë baruti. Hajde, hajde. Hajde, hajde. O, oj Kosove kuqe o, do të sjellim dritë.